Nesër do të mbahet testi i maturës në të gjithë Kosovën. Këti testi do t'i nështruan 1765 maturant Ferizajas, teksa janë 13 qendra testime. Nesër në ditë e shtonë, 24 qëshur, do të mbahet testi i maturës, do t'a foti i pari qëshurit. Në testet do t'i nështruan të gjithë në zancit maturant të cilë, t'i kanë kry arsimin e obligu. Do t'atë shkullën maturantët atë që kanë kryer në arsimin në mesëm të lartë, e klasa 12, do t'i nërshurën të isin maturës, të gjithë e kanë gjithë sejt, 1765 maturantët kanë bo, do të të kanë parashit të isin maturës, në të shpërndarë në 13 qendrat e testimit. Hajdini nga Drejtoria Arsimit ka treguar se janë bërë të gjitha përgatitjet për këtë proces në bashkëpunim me Ministrinë e Arsimit. Të gjitha përgatitjet e kemi marrë bashkërisht me Ministrinë e Arsimit, do të thotë që ne si dyqësh detyra dhe përgjegjësitë që kemi pas, ne kemi bërë të gjitha përgatitjet dhe për nesër të gjitha janë gati, të gjitha shkollat që janë caktuar për testim. Këtë vetë do të thotë kanë bërë Ministria e Arsimit ka bërë përzgjedhjen vetë, ka bërë listat i ka bona për klasa vetë, dhe të të ne kemi përcjellë të gjitha në zancit, ndërsa Ministria e Arsimit në për paralele i ka ndonë në zancit në për klasë. Ky do tjetë afati i parë, teksa në gusht do të mbahet ri testimi për nxënës që nuk e kalojnë shkallën e vlerësimet.